Shem. E pastaj, si që thash, do të kalohet në faza tjera të ofrimit të shërbimeve tjera, qoftë edhe edukative, rekreative tjera. E përmendët, zotri, në kohë ekspozimin... Por edhe psikosociale, më falë se... Qartë. E përmendët ekspozimin medial. Faktikisht, është marrë vendim që nuk dhe të i lehohet asni mediumi të raportojë nga kampi, deri javën tjetër. Pse ky vendim? E thash, jemi në fazën e zbatimit operacionit. Është operacion kompleks, është i ndjeshëm, si nga aspekti i sigurisë, si nga aspekti human, ekspozimit tyne, e thash përvojat e tyne, mënyrat, rrugët e gjata, tjera, tjera. Ne do të vazhdojmë deri në fund të javës, apo edhe ditë matutje që të realizojmë këtë operacion. Pastaj do të ketë kohë të mjaftueshme edhe për histori, edhe për ngjarje të tjera, edhe sepse bota ka nevojë të dëgjojë edhe historitë e tyre. Prandaj sigurisht që roli i mediave është i rëndësishëm, por e thash vetëm i kemi rujt përkohësisht për shkak të ndjeshmërisë, për shkak nevojës që ne ta realizojmë një operacion ashtu siç është planifikuar prej A deri në Z. Mirpo, ka një dallim me sistemimin, do të thonë mënyrës së sistemimit të afganëve në Kosovë dhe në Shqipëri, përderisa në Kosovë me të vërtetë është një mënyrë sistemimit më e izoluar se në Shqipëri. A mund na tregoni a keni ndonjë lloj bashkëpunimi me Shqipërinë sa përket ndoshta ndarjes së përvojave apo edhe mënyrës së sistemimit që po e bëjmë ne si shtet dhe ata si shtet. Edhe Shqipënia dhe Maqedonia dhe Kosova janë listën e shteteve që do të që janë pajtuar që të strehojnë afganët. Sigurisht që qeveria e Kosovës të gjithë këtë operacion e realizon kundër legjislacionit vetë dhe vendimeve që ka marrë. Prandaj marr parasysh dinamikën që ky operacion e ka. Ne jemi të përqendruar momentalisht në këtë. Pastaj unë besoj që në të ardhmen do të mund të ketë shkëmbim përvojave edhe mësimet e nxjerra nga ky mision. Edhe me Republikën e Shqipërisë, edhe me Republikën e Bashkisë Veriore. Por në Shqipëri nuk keni pasur ndonjë lloj bashkëpunimi sa në këtë fazë, sepse janë operacionit të ndamen, kuptimin që bashkëpunimi i qeverive është direkt me qeverinë amerikane për lokacionit caktume, njerëzit nuk vinë për të njëjtave kampe, njerëzit nuk aterojnë, më falë, aeroplanet nuk nisën prej vendeve të njëjta, për ata kërkohet që, do më thonë, ne të përqëndruhemi në ato linjat e bashkëpunimit të cilat janë të caktume për Kosovën, e që janë po ashtu edhe për shtetet tjera, sepse thash, afganët janë të shpërndam edhe në Doha, në Katar, edhe në vendet për rreth. Momentalisht kemi afganë të strahuar në Gjermani, në Itali, në kampet e ushtarake. Për ata, do më thonë, koncentrimi ju në është që ta realizojmë njerë për njerë këtë operacion, pastaj kemi shumë mundësi që t'i shohim bashkëpunimet në një të ardhme shumë të afërt me shtetet tona. Po sa e përket anës financiare, kush po e menaxhon, do më thonë, financimin e këtij operacioni? I gjithë ky operacion, të gjitha shpenzimet tani për tani, janë të mbuluara nga qeveria shteteve të bashkuara të Amerikës dhe NATO. Kosova është në dispozicion për të ofru me të gjitha kapacitetet e veta shërbimet që kërkohen. Momentalisht kjo është gjendja dhe në bas të këti plani jemi duke punu, dhe me thonë gjithë qeku të themi këti operacioni do të paguhet nga qeveria Amerikane dhe NATO. Për fund, zotri Nikola, ndo një sfid me të cilën ndoshta jeni duke u përbalur, apo është ende një, si që thatë, një fazë e pare dhe emergjente? Kjo është faza... A ka diçka për të përmendur? Një sfid me të cilën përbalafaquemi një si qeveri krahës arritjes së afganëve në Kosovë? Do të thëja që sfida ma e madhe ka qenë gjendja kaotike në Afganistan, planifikimi i duhur, konfirmimi i fluturimeve, ardhja në kohën e caktuar, levizjet e tjera, dhe me thonë, këto janë më shumë sfidat e operacionit, por në momentin kur qytetarët afgan kanë eteruar në Kosovë, gjërat janë qartësu dhe ne momentalisht nuk kemi asë një sfid tjetër, pos këtyre që të thejbi dhe